tentoj të vithë e banesën, 33 vjeçari shqiptar bie nga pallati. Një iri shqiptar ka mbetur i plagosur rënd gjatë një tentative për të vjedhur një banes. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 4:30 minuta të mëngjesit në zonën e Milanos, në Itali, ku një 33 vjeçar shqiptar kishte lidhur një litar në tarat se po përpiqej të zbriste për të futur në një banes. Sipas policisë bëhej fjalë për një vjedhje që shqiptari tentonte të realizonte, por fatkeqësisht 33 vjeçari ka rënë në tokë duke marrë plagë të rënda. Në vendngjarje shkuan dy auto ambulanca dhe policia. I riu është transportuar në spital ku ndodhet në gjendje të rëndë, por jashtë rrezikut për jetën.